Atëherë tani, sot jemi bashkuar që të përmbyllim aktivitetet tona të cilat i kemi planifikuar qysh më herët dhe sot do të finalizojmë gjithë punën tonë. Projekti jonë, siç e dim, quhet Qumshti, ushqimi i parë, nga i cili ju dhe ne bashkë kemi përfituar shumë gjëra. Mbi të gjitha bashkëpunimin dhe socializimin në mes njëri tjetrit. Aktiviteti tonë i ka parapri fillimisht pyetësori i cili është përndarë nëpër klasët e shkollës tonë dhe në bazë të atij rezultati që është nxjerrë kemi ardhur në përfundim se fëmijët kanë mangësi të dinë mi arrit të mësojnë, se juve ju duhen më shumë njëri të dini për vlerat ushqyese të Qumshtit. Dhe aktivitetet të cilat i kanë parapri këtij projekti janë punimi maketës lopa, ku është punuar, më pas e cila është shndruar në një ark, ku me ndihmën e juaj, ajo ark është mbushur dhe ka kaluar në një donacion humanitar. Me tullat e mbledhura kemi kaluar bashkë me ju, në farmaci kemi blerë Qumshtin, më pas në spital, edhe kështu me radhë ka përfunduar një mision shumë i mirë. Në momenti të flisni tani ju dhe të tregoni për gjithë ato që keni përfituar nga ky projekt. Mendoj që është atje se Gembi tani. Nga ky projekt unë kam mësuar për vlerat ushqyese të Qumshtit. Qumshti përmbon shumë yndyrna, sheqer ka dhe proteina, por më rëndësishmja për tyre është kalciumi. Por gjothi ka më shumë kalcium se sa vetë Qumshti. Prandaj unë them se duhet të konsumojnë sa më shumë gjatë në ditë për të qenë të shëndetshëm. Qumshti mirë ka ngjyrë të bardhë të shëndetshme, ka shije të mirë, ka dhe mbërthyer të rafinuar, si dhe substanca yndore të ekuilibruara. Ka aromë të Qumshti ka edhe aromë të këndshme. Një veti tjetër e Qumshtit është se ai bën evitimin e depresionit dhe shqetësimit. Unë kam mësuar që Qumshti i dhis është më i mirë. Unë në këtë projekt kam mësuar që gjatë ngrohjes së Qumshtit vitaminat që shkaktojnë. Nga ky projekt unë kam kuptuar se disa rregulla për të pasur qumësht të pastër janë banesa kofsha, stofi mielës, enët e mieljes dhe procesi mieljes. Rrezimi i Qumshtit kryhet pa shpërndarjes me qëllim të zhdukur organizmat për të mbrojtur atë edhe nga prishje. Problemet kryesore të Qumshtit janë jogurti, kosi, djathi i balli i derës. Jogurti është lloj kosi i përfituar nga Qumshti. Ai nevojitët edhe për dieta e të ndryshme. Kosi është produkt që ka për bazë Qumshtin. Djathi i ballit i derës është produkt i prodhuar nga Qumshti i derës. Nga ky projekt kam mësuar një kuriozitet sepse lopa e klonuar do të prodhojë shumës si të nënës. Një laborator argjentinas njoftoi lindjen e lopës së parë të klonuar në botë që përbën 2 gjene njerëzore dhe që do të shërbejë për prodhimin e qumështit të gjashëm me qumështin e nënës. Përkundër kushteve klimatike që ka qenë shumë ftoftë, ka qenë bora madhe, keni qenë të gatshëm në çdo kohë të merrni pjesë. Presim komentet e juaja në faqen e Facebookit. Qumshti ushqimi ynë i parë. Kjo faqe do të jetë vazhdimisht e pasuruar me risi nga ky produkt. Prandaj, mirupafshim në projekte të tjera. Mirupafshim!